Ej, Mishtu Pastel, mirë se vini në Tetov këtë radhë. Nuk jemi në Qarshi, nuk jemi në Përshkup, nuk jemi në përqendër të krye qytetit, mirë po jemi në qendër të qytetit tim, të vendlindjes time Tetovës. Dhe kemi përzgjedhur që të vim sonte këtu, sot në fakt, për të parë se si shkon një ditë në një pastiçeri, dhe nga ana tjetër, për të parë se si realizohet një prej ëmbëlsirave më të shkëlqyera dhe më të pëlqyera, veçanërisht të njerëzve këtu, të qytetarëve të Tetovës, dhe ajo është Nazli Fatmia. Kështu që të gjithë ju që jeni të interesuar të mësoni se si bëhet me një laps në duar, me një fletore në duar, dhe mjafton kjo, sepse për të pjesën tjetër, për kujdesemi ne, do t'ju asjellim pjesën mbas pjesës se si bëhet. Kështu që, hajdeni me mua. Do të vazhdojmë tani dhe do të shohim edhe nga brenda se si na presin, sepse për të drejtën që mbrëm kur e dakorduam këtë gjë, na kanë pritur në mënyrë të shkëlqyer, shumë mirë pritës, shumë mirë thjellës dhe ja ku jemi po hyjmë edhe në pastiçerinë Rinia dhe ja ku po na pret Bekimi. Mirë dita. Mirë se ju gjetëm, si jeni? Mirë, po mirë. Rruga prej Shkupit këtu mirë, po mu më gjetën këtu njerë për fillim. Atëherë, u shpjegova që sot do të kemi si pjesë të materialit tonë të ditës së sotme, se si është një ditë në pastiçeri, se çfarë ofrohet, se jemi te Rinia, njëra prej pastiçerive tashmë më të vjetra që ekziston në Tetov, për ëmbëlsira më të mira dhe mbi të gjitha, duke pas parasysh që kanë edhe ëmbëlsira tradicionale, ato të cilat janë me sherbet. Me sherbet dhe me të vërtetë të lëshon gojë lëng kur i provon. Fillimisht më thoni përse i përket këtij biznesi. Si filloi? Si e trashëguat? Sa ka qenë i vështirë, si e mbani ju të rit tani? Njerë falimderit që jeni këtu me ne. Si fillim, pastiçeria në përgjithësi është biznesi trashëguar. Rinia ekziston që në vitet 1940, dhe më thënë e trashëguar nga Stërgjyshi, pasta Gjyshi, babaj edhe tek ne të rit. Në fund, më thënë jemi brezi 4 që trashëgojmë këtë biznes. Si fillim, Rinia ka fillu në shtetet e Evropës, si Hungaria, Greqia, dhe më thënë para Stërgjyshit, dhe më thënë. Historie gjatë. Historie gjatë, më thënë prej në vitet 1940. Pas asaj, afërsisht, dere në vitet 1960, në vitet 1960 kemi hapur lokalin e parë në Novi Sad, në Serbinë e sosme. Pas ta në vitet 80, në fund të viteve 80, kemi hapur lokalin e parë në Tetov. Pas ta e kam vazhduar edhe lokalet tjera, sot që kemi 5 në Tetov edhe 1 kemi në Prishtinë. Në ditët e sotme është shumë më vështirë të mbash një pastiçeri në krahasim me kohët më të vjetra. Sot duhet të kesh nga modernja deri te ajo tradicionale. Do të thonë duke përfshirë gjithë 100 vite të fundit duhet të përfshish gjitha në një lokal, në një ambient. Mundohemi në maksimum të përfshim gjitha shije dhe gjitha modelet, duke përfshir edhe Nazli Fatmat, qeqerparet, apo kadaifat, ose tolumba tradicionale. Gjithashtu edhe krempite që është tradicionale, por gjithsesi mundohemi të përshtatemi me kohën, me produkte që sot ofrohen. Gjithsesi kemi edhe ëmbëlsirat të tjera me fruta, dhe me thënë, shumica e këtyre ëmbëlsirave jenë produktet tona që i kemi është receta jona dhe që i kemi përpunu edhe i kemi përshtat me kohën e sot me në bas në ambientin ku jetojmë ne. Bërja një Nazli Fatmia sot me intereson shumë. Do të vazhdojmë te mëtej, do të kalujmë në pjesën e kuzhinës, Nesibja, motra e Bekimi, dhe cila është vetëm 19 vjeqe, mirë po, i bënë në mënyrë të shkëlqyrë, sepse i ka trashëguar të njëjtët nga prindrit, dhe qithashtu edhe nga kurset të ndryshme të cilat i ka ndjekur, dhe duke mos lënë anash edhe pasionin të cilan ka Nesibja për këtë punë. Kështu që, shkojmë bashkë? Shkojmë bashkë dhe vetëm pas pak do të jemi në kuzhinë. U kam një look ndryshe tani, mirë po nuk prish punë. Për hir të vërtetës, ashtu duhet, apo jo Bekim? Patjetër. Ashtu duhet dhe i respektojmë rregullat e shtëpisë, nuk duhet as edhe një çime dhe kjo është njëra prej principeve dhe rregullave të cilat nuk e thejmë asnjëherë këtu në pastiçeri Rinia. Ne do shkojmë së pari dhe ju do të vini pas neve. Tashmë kamera ka fokusuar edhe pjesën për cilën ne jemi sot këtu. Jemi edhe Nekin apo Nesiben? Mund të tras Neki? Mundet, por. Okej, Neki, ma friendly, në mënyrë më shoqërore. Nesibe, tashmë ne me Bekimin
potencuam një pjesë të historikut, të pasticerisë, të tortave dhe të ëmbëlsirave të ndryshme si që janë pjesa me sherbet. E sot, hajtë tani na trego dal nga dal se çfarë ke përzgjedhur. Dim që Nazli Fatmia sot është në epicendër të këtij materiali dhe do të shohim se përsa i përket gramazhës, përsa i përket materialeve të tjera, çfarë duhet, si duhet, tek duhet dhe do të shohim pastaj edhe procesin se si bëhet bashkë me kolegët e tjera të Nekit. Hajde. Pra, sot do kemi djalpin, do bëm mërësiren tradicionale shqiptare, që ka kena të trashëguar nga gjyshja ime ndjerë. Pra, kemi djalpin, 1 kg djalpin, do me thonë që kam për një tepsi Nazli Fatma, 1 kg mil, 10 ves vetëm të kuqe dhe 1 ves komplet dhe 500 gram ara. Me sa shoh unë, kjo djalpi është i shkrirë në temperaturë të dhomës. Po, do të thonë nuk është i ngrirë komplet. Jo, nuk është i ngrirë. Është për pjesën e matjes së sasisë dhe të tollimit. Po, okay. Së pari e futi në mikser djalpin. Tu kena një masë më të madhe të djalpit, kena edhe porosi tjera, prandaj që kur janë më shumë festat ose diçka tjetër. Nezibja, unë kam potencuar që ti e vetëm 19 vjeqe. Dhe në fakt, të mendoni që Nezibja vetëm 19 vjeqe dhe e bën të punë me shumë pasion, sepse e kanë jo vetëm traditë familjare, por ajo shma ajo është shumë e vetëdijshme dhe e ka përzgjedhur me dëshirë këtë pjesë. E ke pasur të vështirë në fillim? Normal, se fillimet janë përherë vështira, po nëse e kemë dëshuri dhe pasion, normal se të kemë vjen. Në ndërkohë më tregon nëse duhet të të ndihmoj unë diçka. Se jo, të mësoj dhe unë, ta marr zanatin. Nëse mund të merret me kaq. I qef. Tan nga dalë të futur mjellin. Jo, nuk do gjithë me njëherë, po do nga dalë deri sa ta marë. Pjesën e duhur. Sheqer brenda nuk kanë. Jo. Vetëm sherbeti ka sheqer. Atëherë miq të nderuar, tashmë pam pjesën fillestare të gjithë realizimit të pjesës së parë, procesit të parë të Nazli Fatmes dhe në ndërkohë pa i penguar, tani do të kalojmë vetëm të shohim se si do të shkojë procesi deri në fund, duke u kyçur këtu edhe ndihmësa tjetër e Nekës dhe do të shohim se si do të jetë pjesa përfundimtare deri tek një pjesë tjetër që duhet të komentojmë. Se jo. Kokat, ha? Po, bëhen top fat e vegjel, pastaj shtojmë në frigorifer. Sa, prafërsisht, e shoh që e merr një pjesë dhe nëse është tepërt e dallon me dorë? Po, e dallon me dorë. E dallon me dorë. Ja, e lëm pjesën tjetër. E lëm pjesën tjetër si për shembull kjo. Ja nxjerrim një merrim top. Edhe nëse e vreni, të gjitha janë pothuajse të barabarta, të njëjta. Sa orë do të rinë në frigorifer? Ose sa minuta, në fakt? Do me thonë, 15 minuta afërsisht në frigorifer dhe bëhet në regull për ta ftalu, do me thonë. Në qëfar ndihmon qëndrimin në frigorifer? Do me thonë pak masa vje pak ma e fort, se kur është shumë e bu, do me thonë zbut edhe nuk ftalohet. Ok.
Ajo, mos lishoj me që është me gjallë. Me që është me gjallë, mos lishoj. Hajde. Ja, ku i kemi edhe tepsin tjetër. Tepsin tjetër. Dhe do të vazhdojmë. Tashmë pjesa e parë ka hyrë në frigorifer. Po. Vazhdojmë për tepsia tjera. Është proces zinxhir, a? Po, po, zinxhir shkon. Kush qerton më shumë për punën që bën? Normal se babi është ai që na kritikon. Normal se fëmijën e vet don gjithmonë sa më mirë dalë. Dhe sa më mirë të bëhet. I dhrohesh ti qertimeve të tua? Jo, normal se nuk i dhnohesh se din se për të mirën tonë. Dhe me thanë... Kur e hanë ai Nazli Fatme të ndë, qëfar thotë? Më varet për komentit, më thonë nëse kam bëtë mirë, thotë, wow, bravo, të lumë shinduar. A nëse së është e mirë, vajzo, hapi syt. Hapi syt si klientët. Po shohim këtu se si po bëhen Nazli Fatmja. Edhe ne kipo po përfundon pothuajse apo jo? Po, gati jemi në përfundim sipër. Jan bërë plot 3 tepsi. 2 Nazli Fatme, njëra me porosi, njëra për në lokal dhe gjithashtu edhe sheqerparja e tretë për në lokal. Dhe në ndërkohë aq mirë sjellës, na kanë sjellë edhe kështu sallata frutash, të cilat janë jo vetëm të bukura, por edhe shumë të shijshme, shumë të freskëta dhe i falenderojmë shumë. Po nësi veti veti hanë këto ose këto më shumë? Normal se pëmët më shumë. Më shumë pëmët. Pa. Po simi, gjithat mund t'ja hek atyne dhe po i hanë pëmët. Po fryesh merë. Po fryesh merë më shumë. Se janë shumë shish, mama. Okej. Okay, tashmë është janë gati për në furë. Për në furë. Është dhe fura. Është dhe fura. Mund... Ashtu si qështë në brenda, pa. Pa. Dhe una? Të të limoj, si më të të fura? Kështu, pa, kështu apet. E, falim deri, trafës. Ka ndodhë do njerë që tu pjek e ke arru se ke pas pun, a djek, dhe ta fillosh prej fillimi. Jo, nuk ka ndodhë, ashtu se kjo është ka një të mirësh me minutaj, dhe me thangë, okay. Edhe kur saset minutaj e i bon, a të sinjali në vetë. Pim, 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 ska gjasa të dike. Jo, jo, ska gjasa. Okej. Në ndërkohë kemi këndej edhe sheqeri, nëse nuk gaboj. Po, dhe me thangë që ka duhet të vëndojmë shërbetin. Okej. Okay. Është ujë dhe sheqeri. Ujë e sheqeri. Okej. Okay. Kur bëhen, si bëhen, sa ka ujë, sa ka sheqer? Shohim shumë më shumë sheqer se sa ujë. Po, do me thonë për një tepsi Nazli Fatma duan 2 kg sheqer dhe 1 litër ujë. Normal, të është shumë se kena mas, të për të tre, po, për të tre, po. Ëmbëlsirat ka mas. Për të tre ëmbëlsirat. Okej. Okay. Atëherë, ujti është i ftohtë? Ujti është normal i ftohtë. Okej. Okay. I hudhe sheqeri? I hudhe sheqeri. Hajde. Tashi e kallim këtë zjarin këtu. Dhe duke pas parasysh që të gjitha ëmbëlsirat brenda nuk kanë as pak sheqer, gjithë sheqerin, gjithë ëmbëlsinë e marrin nga sherbeti. E shohim. Më tepër ujë, në fakt e kundërta, më pak ujë, më tepër sheqer dhe aty arrihet ai balanci pa sheqer dhe me sheqer. Në ndërkohë bëri gati neki edhe pjesën e plinit. Okej, okay. Tash e vendojmë këtu dhe ja ku e kemi. E vendojmë. Sa duhet zije? Dhe më thonë kjo prej momentit vlimi duhet zije 5 minuta. Okej, okay. Në fillim duhet të vloj? Duhet të vloj. Dhe pastaj të zije 5 minuta pas vlimit. Pas vlimit. Okej, okay. Në ndërkohë e përzije? Po, e përzije. Ja. Dhe kjo është e matë me sakt për dalë për të tre tepsia? Po, masa e sakt për tre tepsia është kjo. Edhe si do t'i hudhet pas taj shërbeti, cila do t'jetë nxeht, cila do t'jetë e vakët, ose të dyja nxeht, atë dyja të vakët? Të dyja do t'jetë nxeta. Mm-hmm. Okay.
Në ndërka e vëndem edhe limonin. Për një tepsi në zlifat ma duhet një kok limon. Qëfar efekti ka limoni? Ka efekt gjithë më thonë që të kese shie më të mirë. Tashmë jemi gati. Kan kaluar plot 1 orë e 30 minuta. 1 orë e 30 minuta dhe Nazli Fatma të sheqerparja janë gati për t'i nxjerrë nga për të hudhur sherbetin. Ja. Për të hudhur sherbetin, tashmë edhe zonën e kemi pastruar, e kemi rregulluar. Ka mbar bukur, e sheni, ka një ngjyrë perfekte, në një ngjyrë si ngjyrari janë. Po, fakt. Si ngjyrari. Fakt dhe janë shumë bukura. Edhe format mund të vrejmë që nuk janë prishur. I kemi pritur plot 1 orë e 30 minuta të piqen dhe ja ku është sherbeti i nxehtë bashkë me Nazli Fatmen. Të dyja bashkë dhe po dëgjohet ndoshta edhe kjo kërcëritja e pranimit të sherbetit. Po. Dëgjohet edhe kjo. Edhe si e hudhet sherbeti? Dal nga dal kështu? Sherbeti hudhet nuk e thosë se hudhi dal nga dal ose shpejt e shpejt. Okay. Të më thonë e gjithë si përfaqe ti se emulume me sherbet. Kjo është e gjithë. Kjo. U bëhet dhe kjo, tash e ndjerim edhe tjetrën. Hajde, të shohim. E shihni? Plot ka, plot. Oh, oh. O, Edvina, si tua? Di provojmë, a? Po, po, dhe të Edvini. Hajde, dhe kjo është e qerparja. Kjo është e qerparja. Janë i njëti brum, mirë po, Nazli Fatmja është eftaluar. Eftalume, kjo është eftaluar. Kjo është eftaluar. Kokra, kokra. Kokra, kokra. Jo më kot janë shishme dhe ndoshta kur i porosit janë pak më të shtrejta. E shihni gjithë këtë punë kanë. Kanë shumë punë dhe kanë shumë si themin e mastraf. Kanë shumë përgatitje për të bërë. Pse të lodhen në tona kot na për shtëpia? Po, pse të lodhen në tona kot? Tu qenë neki këtu pse të lodhen në për shtëpia? Kjo është e gjitha. Dhe jeni përkujdesur edhe për lukun tim, sot që e kam ndryshu total, po, që kuse kam ndryshu. Po, që a mu shumë buku trinsh, valla ishë buku trinsh. Nuk e heq këtë. Ok, neki, ne arritëm... Oh, harova. Harova do që? Zeta. Ne jemi edhe në fund të kësaj, e realizuam së bashku, e pam që se si bëhet procesin, materialet, të gjitha aftalesa dhe kjo më radhë dhe në fund pjekja dhe hedhja e sherbetit. Atëherë faleminderit shumë. Në ndërkohë do të marrim edhe një pjesë tjetër të pjatës, mirë po do ta ham në pjesën sipër, aty ku shërbejnë të gjithë. Të ftohet pak dhe të presim të jetë sa më e shijshme, sa më mirë, mos digjemi dhe ta ham lart në pjesën e klientëve, aty ku priten si më së miri edhe gjithë klientët e tjerë dhe dua të falenderoj në veçanti edhe ty për kohën që gjete sot, që na pranua që të jemi pjesë e kuzhinës tuaj, që na pranua ndoshta që t'u lëm punët pak më anash, po që gjithsesi. Faleminderit shumë. Jo të lutem ishte kënaqësi për ne. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Ndërsa me gjithë ju do të shihemi lart duke provuar patjetër. Dhe tani jemi pikërisht aty ku e filluam, mirë po tani jam vetëm. Jam vetëm duke e provuar pikërisht për Nazli Fatmen, ato të cilën e kemi pritur për orë të tëra të bëhet, dhe ato të cilën e provojmë se zbën dhe nuk shkojmë pa e provuar. Dhe ja ku jemi, më ka shërbyer edhe një limonadë, e cila është shumë mirë e freskët dhe e bëjmë kështu. E di si thonë kërë edhe? Të shkryat në gojë. Me aqin e limonit, me aqin e betin, dhe me gjitha të finesat të cilat ja ka dhe në ekip,
Bash mendim se të sash, ka dalë perfekt. Dhe qështë jo, e pat, e shkruaj dhe ti, mos u qeni ma, e vektoj, sotë, që jemi në reportajë tjera. Ja, këtu është, e kemi dhe këtu. E kemi dhe këtu për të të drejtën, dhe faleminderit shumë. Jo, se kam haru, Gedi ta haroj unë, asnjëherë, nuk bëhet fjalë asnjëherë në botë. Dhe ja, për kortezi dhe për të mos thënë që e lë pas dore, të bëftë mirë. Pritës e për type. Ok, i falenderojmë edhe njëherë shumë. I falenderojmë shumë për këtë lloj të Nazli Fatmës, duke mos Renana që ata bëjnë edhe lloje të tjera, siç përmendi edhe ne këta formave nga më të ndryshme, mbi gjitha tek ato traditat në Tetov, të cilat janë mënyra të ndryshme të gatimit të Nazli Fatmës, dhe atë në trëndafil të ndryshëm, në lule të ndryshme, e kështu me radhë, duke mos Renana edhe tortat e ndryshme me llokum për solemnitetet e tjera. Kjo pjesa tjetër më takon mua. Po, definitivisht. Ti kur?